I kishte filluar punë nusja njërit. A, se se S'ka ndodhur ne Ku filloi në ide po të madhe tani në magazinë të madhe dhe ndron datat e skadencave këtyre çan këto patatina, croissant, këto makarona, oriz. Këto ushqime thotë. Edhe ky tjetër, ç'a thua vëlla? Po dalja se i ham ne ato. Ham ne. E kështu mendova dhe unë, tha, ai nuk doja ta çoja, tha, ai, po ai shoku im që më gjeti punën për nusën, tha, rri, rri, hajde sille, se një lloj do ta bëj një tjetër atë, po hajde se një lloj është. Po ti si më të fortën, i kishte thënë ky që i kishte gjetë vendin e punës. Nusja ime, nusja këtij që kishte gjetë punën, domethënë, punonte në një depo farmaceutike që ndronte datën e skadencave të ilaçeve. Po shiko, nuk mos e merrni kaq Jo, jo. serioze se nuk janë të gjitha produktet që skadojnë, janë këto që ndrojnë mendje, për shembull. I kishte për skaduar, jo, do skadoj javës tjetër. Skadoj muajin Edhe thoni tjetër. pastaj pse mërzitem. mo. Mos u nxehme, mos u nxehme se kështu nga Kështu jeta. kështu dhe po ikim në të zëri. Po Po në jo, të. Alban. Ja, se Jo, po mirë ka është- për të baba. Voti i ujë, po. E kam pas të shprehur, unë thosha më mirë ka për të bërë se s'ka ku them keq, po Po pas ç'më them keq, keq. ja pra, atë po presim, shkojmë më keq vëlla, Ja, do tash i kemi vite që e dëgjojmë atë që or do shkojmë më keq, pa pra kur do shkojmë më keq, me çfarë më keq? Të lutem Flasim shumë. në lufta botërore. Të lutem shumë ndro temë se u mërzit Jo, Alban. ma, jam me Po ç'a bëj? Zoj, o, po na almojnë. o, o, o. I Po vetëm ju, ndaj jo, lek. po, ju e bëni ashtu me këngë vëlla, po punën se kuptojnë rob. Po me këngë, me këngë, po duhet dëgjuar ai teksti asaj këngës se drejtë e moris. Ndize, ndize. Si ik. Por Nëse, është ku e e lam? vërtetë, jo, është shumë e vërtetë ajo. Edhe unë e përdor gjithmonë. mërzit Jo, Altini, dhe, jo. Jo, më kemi armë i pikë që po ja fusim njëri tjetrit të plego. Po, Jo, ma fut mua, Ore, ti tani e more vesh. Unë jam Shiko. çdo duar tu. Po nuk futet dora, e futet gjë tjetër. Shqiptari. Se Shqiptari. kishim ju gjeni ulët ju. po. Ah, ata Ti ata vete, keqat. vete në market ta fusin, vete te mekaniku ta fusin. Po jo, më, ai marketit ja futet Dhe- ditë farmacisë, Po po pra, farmacisë ja futet ditë marketit dhe me turne, është vetëm se me shumë. orare. kupton? Shkon ma jep një më të mirë, në po U më prish mirë. dynjaja, u prish dynjaja, që kur njëri. Që atëre? Atëherë, mori punë. Gjë fillim Që ka fare. prishur shpejt. Sa zgjati djella. Që të eva me Adamin, ë? Mbaroi Sa gjë. zgjati. Sa zgjati, zgjati shumë sa më sa nis. Sa i ka Do zgjatë? aty është zona filla që u prish se filloi interesi, apo kështu, me të fut. Fut për ne, fut që te, bame, bume, bame, bume. Prandaj ike në Greqi ti. Kështu thonë të matshme interes. Po, si kanë S'ka një gjuhë. s'ka qenë, e, se ka pas filmin. E, po, Jo, kështu që thua ti. Jo. Kështu Unë thonë të them që matshme. dynjaja filloi të prishit që kur fillon burr me burrë, grua me grua. Mirë, mirë. Prap përfshirë. Prije këto.